gati-gati me panik, pa kumtime zurtare, vetëm me kërkue serb dhe malazez, larg syve të shqiptarve. Vetëm dy prej tyre kanë konfirmuar pranin e tyre në veprimtari. Është një shenjë shumë e denjë që specialistët malazez dhe shqiptar duan ta dëgjojnë njëri tjetrin dhe në këtë rast, nga dëshmëria e profesor Aleksandr Çilikov, është dhe shprehje e një mendësie të re që po kurrohet në diturit e popujve Ballkanas. Por ai me sa duket në konferencë do të jetë i vetmi zë që mund të zbardhë misterin e kërkimit të parë dhe të vetëm arkeologjik në Shas. Gjatë bashkëbisedimit në qytetin e vdekur, ai na njoftoi për ekzistencën e një koleksioni prej mbi 100 objektesh të kulturës së Shasit, që gjenden në ruajtje në Muzeun Etnografik të qytetit të Ulqinit. Rezultatet e kësaj ekspedite nuk janë botuar, por gjenden dy vëllime me relacionet të studiuesve rreth tyre. Gjetjet arkeologjike provojnë se qyteti Shasit, i konsideruar si qyteti panjohur deri në shekullin e 8, në të vërtetë prek krishterimin e hershëm dhe periudhën ilire. Iliriciteti i kësaj kulture dëshmohet veçmas nga njëjtësia tipologjike e objekteve të kulturës arkeologjike të Shasit me kulturën iliro-arborore të Komanit. Ky fakt merr një rëndësi të posaçme jo vetëm për Shasin, por edhe për shkallën e përhapjes së kulturës ilire në fillimet e epokës së re. Ndoshta ky është ndryshimi më i rëndësishëm në gjithë përfytyrimin tonë për Shasin ilir dhe atë shqiptar. Onë ka edhe trueni nga pikpamja urbanistike, Shasi mund të ndahet në pjesën e sipërme, në Kalan dhe atë të poshtme. Ne jemi në atë të poshtme, në Nën Kalan, në pjesën periferike. Kjo ku jemi ne është kisha e Shën Maris, e cila është ndërtuar në shekullin e 14. Por me rëndësi është të thuhet se kjo është ndërtuar në themel të një kishe më të vjetër që ka ekzistuar para saj dhe që mendohet të datoj në shekullin e 6. Kisha e re, ajo e shekullit 14, mendohet jetë drejtuar dhe administruar nga franciskanët. Për fatin ton jo të mirë, këtu në këto vende të boshatisura, janë ruetur derivon mbi shkrime në gjuhën latine dhe në bazë të tyre mund të mësonim se në çfarë shekulli e viti është ngritur kisha. Mbi shkrime që fatkeqësisht nuk janë më. Megjithatë, mund të konfirmohet se kjo kishë është e stilit gotik dhe me një ndikim të lehtë të stilit roman. Është e shkatruar, si që shihni, por vjetre që aureola është e stilit latin. Këtë ndërthurje të stilit gotik me atë roman nuk mund të gjeni dendur në vendet të tjera, madje as edhe në Itali. Kjo kishë ka shërbyer edhe si një qendër arsimimi dhe shkollimi klerikësh. Në Shas ekzistojnë gjurmët e rreth 9 kishave, ndërkohë që po punohet për të gjetur të tjera, thon studiuesit arkeologë.